Father, njëri një të mençur, të ditur, një brez që mund të përmbysë realitetet të pritshmëritë. Ju jeni qeliza e ndryshimit, burimi së ardhmes, dërsa ne duhet tim të përvolemi ndaj studentëve, ndaj atij misioni që ne nisëm dhe ju duhet ta përmbushni. Ekonomia jonë ka nevojë për ju, biznesi ka domosdoshmëri për krijimet tuaja. Integrimi ynë nuk mund të bëhet nëse nuk keni ju. Bashkimi Evropian është familja e re, dyert e së cilës ende pesë nga mëritë tona do t'i japni ju më tepër se kushdo. Politika jonë është plagur më shumë se sa mosha që parë, nga shkuara, ndaj një detyrë juaja është na qortoni të na ndihmoni, të jeni më shumë së bashku dhe kundërshtarë për disa nga ne e sipas. Prandaj më shumë se kur është nevojshme në këto kohë të vështira që kalojmë, t'ju drejtohemi juve, rinis, mos e braktisni Shqipërinë, pa kontributin tuaj, ajo rrezikon shumë. Ajo që duhet t'i jap së shembull është shumë pak, po si mundësi shumë më shumë sepse ne po ndërtojmë një urtë të re komunikimeve ju, pra me rinin. Personalisht mendoj që problemi i punësimit në Shqipëri dhe kudo që qoftë, në rendin kapitalist zgjidhet duke i dhënë shtys biznesit, vetëm kështu mund të hapë drejt vende të reja pune. Megjithatë, në pozicionin që kemi në pozitë,